përfshihesh shumë në festat familjare apo në këto, sidomos në ditëlindjet e fëmijëve, përfshihesh jashtë mëse shumë. Ai babai që nëse kishte dalë për darkë me fëmijët dhe ishte një këngë e bukur në sfond, ai do të merrte Amelien dhe do kërcente me të, edhe sikur në lokal mos kërcente njëri, apo nuk ishte ajo nuk ishte një mbrëmje i vallëzimi, por ai do të kërcente me vajzën patjetër. Nuk ishte ai babai që kërcente me vajzën vetëm për të lumturuar vajzën, ishte ai babai që e shijonte atë vallëzimin, i thoshte Amelia gjithmonë ti je princesha ime. I lezoj lumturia në sy. Filmi jonë i preferuar ishte që e shihnim të katërt bashkë në divan, ishte filmi Katër Fantastikët, edhe këtë gjë e përdorni merë pasere dhe në udhëtimet tona, që thoshim, oh, ne jemi katër fantastikët. Ose kur kërcenim të katër, gjithmonë kishim si pjesë tonë në të pjesën që do ndideshim të katërt me njëri tjetrin dhe do këndonim të këngën që e kishtë Amelia Qef, ne jemi katër Shqiponja dhe rëtulloheshim, përqafoheshim. Jemi katër Shqiponja, toli, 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 tola. Jemi më të mirë, toli, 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 tola. Jemi katër Shqiponja, toli, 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 tola. Princesha Amelia, princi Arbi, pu them babin tu? Gëzuar. Princin. O princ, pu them babin? Ashtu si që ishte energjik në punë, ishte shumë energjik dhe me fëmijët. Nuk e donte këtë pjesën që jemi me fëmijë dhe hajde të rrim të pushojmë. Përkunu, si të mabi, përkunu pas, bravo! E shijon të shumë atë pjesën dhe ndjekje së tyre gjatë gjithë kohë. Wow, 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 wow! Që është gjithmonë pas pushimeve dhe më thoshte, kur të marrim pushimet me fëmijët, po ne kudo pushojmë. Për 6 vjetorin e martesës, kishte bërë një si pakt, po them, me prindrit e mi, që ato do kujdeseshin 2 ditë për fëmijët dhe kishte përgatitur një udhëtim për në Venecia. Dhe avioni nisej në orën 3 të mëngjesit dhe tani vetëm në 11 të darkës, pasi unë vura fëmijët në gjumë, më thot, e parë që nxori valixhen. Edhe i thash, ku do shkosh ti? Se nuk ishte të më në polici dhe dija që nuk ishim më udhtime nga këto për shkak të punës. Dhe më thot, shpet e shpet, thot, kemi vetëm gjusë më rekot, fusim dy rroba në valixhe dhe ne do ikim diku për 6 vjetorin e martesës. Po ku? Po të rëndë si ta, ne diku do ikim. Ne jemi 2 ditë në Venecia, mbaj mend që kur ishim një ditë aty në sheshin San Marco, ishte një orkestër që performonte dhe në një moment ai djali thotë, kjo muzika është për Mariolën, që ja dedikon bashkëshorti i saj, Artani. Me të dina momentet më të bukura që sërta a i ishte bërte tani, pavarës që ishte angashimet në punë, në ngesës, tani ato moment që ishte do të bënte të veçanë, do të bënte të parrueshëm.